Fototeka Marubi ka sjell edhe një herë shkëlqimin e historisë së Shqipërisë ndër shekuj, këtë herë nëpërmjet një filmi dokumentar me anë të fotove. Drejtori i fototekës, Luciano Bedeni, tha se Marubi e priti me kënaqësi të bashkëpunim, ndërsa Kinemaja është lënë arrest nga eventet të tilla. Sonte vërtet është në basi një natë disi më e veçantë edhe për kinemanë në qytetit, e cila për i vitesh është thujse në arrest dhe sonte ju besoj se e keni vretë dhe keni parë që nuk është, do thoja, vetëm zëri i rëndësishëm i Marubit, por do thoja zëri shumë i rëndësishëm i filmit, pra i kinematografisë në Shkodër, një fushë kjo lënë ndër vite në arrest, por që gradualisht ne po le të jetë ky një augur i mirë për të kthyer kështu një shkëlqim edhe kinemas së qytetit. Ky dokumentar ka sjell një pjesë e rëndësishme të historisë së Shqipërisë, e cila nga brezi i ri është më pak e njohur. Dokumentari erdhi në regjinë e Alfred Çapalikut dhe kujdesin e materialeve të fototekës Marubi. Premiera e dokumentarit është pritur më së miri nga shikuesit dhe ardhshësit e fotografisë dhe artit.